Ushën 5-6 vjeçare në Arabi, shqiptare o arabe, ku njërin prinde ka shqiptar dhe njërin prinde ka arab. Dhe istoria saj është shumë interesante, me shumë ngjyra, me shumë sfida, por gjithmonë me ngritje të mëdha. Të përkufizova nur me një definicion shkurt, po kthehemi prej moshës së fëmirisë tënde. Ke lindë dhe e rritë në Arabi. Ke tu bashkë me prindrit dhe dy vëllezër dhe 5 motrat, nëse s'ka. Po, 5 motra. A ka qenë e vështirë vendosja për me ardhme e tu në Kosovë pas divorcit e prinderve? Nashta që kom qenë pak ma e vogël une dhe nuk e kom një atë frikën që kom e shku me një botë tjetër ose me një jetë tjetër ose me një normal me një fe tjetër, se normal që atje është pak ma e kufizume ose stepme, po normal, edhe nuk mu ka duk nashta mush me shtirë, nashta ju ka duk motra vlaznive që kam pas një mosh. Ti e me vogla? Ma e vogla jam une, dhe unë jam kona jo... Tu ka duk aventurën, do shtati? Na shta mu ka duk që edhe kom shkuveq për një pëshim qkur, po jo, mire kemi ka përcyn, miru kanë pjesa e mamit, pjesa familjes të mamit që i kemi pas ofër, që nuk na ka mungu kur gjo, edhe shkolla që normal na kam përkra, si profesorat, si... Gjdo familje në zonësit e krejt, po nuk e kom pas shumë problemone. Na është ta mi pyt motrat edhe vlaznit, po një mosh ma e ditur pak ma problem. Por mu... A keni dit shqip?